Соня 93. Генс Поло. Mirëdita delegatë dhe 4 javë nga dita e zgjedhjes, nga dita e fitores. Partia Demokratike. Partia Demokratike ka investuar në zhvillimin e teknologjisë. Zhvillim që ju mund të përdorni. Partia Demokratike ka punuar fort për t'i ofruar gjithë shqiptarëve aftësitë, mundësitë, infrastrukturën që u duhet për të përfituar nga teknologjitë e reja, si dhe për të konkuruar në tregun digital. Celulari, interneti kanë dhënë hovë biznesi dhe jetës ekonomike në tërësi, dhe njerëzit, pavarësisht se ku banojnë, tashmë komunikojnë me njëri tjetrin më gjatë dhe më lirë. Shqiptarët kanë akses në internet 15 herë më shumë se në vitin 2005. Ky është zhvillimi që ju e përdorni. Interneti është shumë herë më i shpejt, sepse janë shtruar jetët digitale ande mand vendit. Ky është zhvillimi që ju e përdorni. Ne kemi vendosur 24.000 kompjutera në 2.000 shkolla në Shqipëri të lidhura me internet broadband. Ky është zhvillimi që çdo nxënës mund ta përdor. Posta shqiptare ka ndërtuar 1200 pika aksesi publik të pajisura me internet falas. Dhe ky është një zhvillim që të gjithë qytetarët mund ta përdorin. Ne kemi Facebook-un, Skype-in dhe mund gjejmë online çfarëdo informacioni që duam. Sot për çdo 2 shqiptar kemi 3 celular, ndërsa çmimet e thirrjeve të bisedave kanë zbritur në 75%. Sot këto çmime telefonisë celulare janë shumë herë më të ulta. Dhe çmime më të ulta telefonie do thotë që dikush na merr në telefon, nuk ja mbyllim si dikur. Nuk bëjmë azile. Dhe çmime më të ulta telefonie do thotë që gjithë shqiptarët, kudo që ndodhen, mund të komunikojnë më lehtë dhe më lirë. Tarifat, çmimet janë ulur aq shumë sa të gjithë shqiptarët kontaktojnë me familjarët, me dashurit, me miqtë e tyre në mbar botën. Ato janë ulur aq shumë sa që flisni më gjatë me njëri tjetrin. Ne kemi futur tashmë shërbimin 3G, internet të shpejtë dhe së shpejti do vihet në dispozicion edhe shërbimi 4G ultra i shpejtë. Ky është zhvillimi që ju e përdorni. Sot jemi të përkushtuar ndaj Shqipërisë digjitale. Ajo bën të mundur që qytetarët të përdorin shërbimet online të qeverisë. Sot ne mund të aplikojmë online për të marrë patentën e shoferit. Të rinjtë të aplikojnë të gjithë online për maturën shtetërore. Sot kemi një shërbim elektronik i cili mundëson çdo aplikanti gjurmimin e aplikimit të tij në qendrën kombëtare të regjistrimit biznesit dhe në atë të licencimit. Çdo qytetar e regjistron dhe sheh online pasurinë e palujshme të tij në ZRPP dhe sot e shohin të gjithë dhe e prekin transparencën e prokurimeve publike. Ky është zhvillimi që ju e përdorni. Sistemi doganor tashmë është digital, duke mundësuar kështu përpunimin koreale të deklaratave doganore si dhe pagesën elektronike të tyre, duke bërë zhdoganimin shumë të shpejt të mallrave. Bizneset tashmë mund të kontrollojnë taksat nëpërmjet telefonit celular dhe tani mund t'i paguajnë ato dhe online. Sot digitalizimi i qeverisë tregon transparencë, saktësi, efikasitet dhe i kursen shumë kohë qytetarëve. Ky është zhvillimi që ju e përdorni. Kjo është Shqipëria e zhvilluar dhe këto ndryshime në teknologji kanë përmirësuar jetën e saj sa njerëzve. Interneti dhe celularët janë zhvillim. Shërbimet digjitale qeveritare janë zhvillim. Teknologjia e re, komunikimi dhe informacioni janë zhvillim. Për para për një Shqipëri të zhvilluar, për para për një Shqipëri europiane, për para për një Shqipëri më të mirë, për para.